Mirëmbrëma të nderuar të shikues dhe mirë se keni ardhur në Shqip në Top Channel. Sonde në një temë e cila prek drejt për drejt 2000 të burgosur shqiptarë në burgjet greke, familjarët, të afërmit e tyre, por jo vetëm ata. Se edhe nëse je qytetar i lirë, kur shikon, kur kupton se si ti kanë trajtuar të burgosurit e vendit tënd, duhet të ndihesh i cënuar në lirinë tënde qytetare dhe kombëtare. Andaj kemi përzgjedhur sonde një temë e cila do të ngjallë jo pa kurreshte, ndaj qëndroni me ne. Për së pari do të prezantoj të ftuarin në studio, avokatin e popullit zotin Ermir Dobjani. Zoti Dobjani, faleminderit që pranuat të vini në Shqip në Top Channel dhe të bashkëpunoni në temën tonë. Faleminderit për ftesën. Do doja që së bashku dhe në pranitë të teleshikuesit të ndiqni materialet e përgatitura dhe më pas të ktheheni në studio për intervistën tonë. Por më parë dua të tregoj se si nisi kjo temë. Nisi për shkak të grevës së urisë të burgosurve të dënuar në Greqi dhe ekstraduar në Shqipëri, të burgosurve të cilët filluan një grevë urie në Kosovë të Lushnjës. U interesova prandë në drejtorisë së përgjithshme të burgjeve dhe zoti Ramadan Hasani më mundsoi një anketë të përgatitur e cila nuk mund të bëhet publike, megjithatë ishte një anketë e përgatitur me të ekstraduarit nga Greqia në Shqipëri. Në këtë anketë bënte përshtypje një pikë, pika pyetja 15, pyetja 15, ku përgjigjes si ka qenë përkthimi në gjatë gjykimit, të burgosurit i përgjigjen në këtë mënyrë. 17 prej tyre i përgjigjen nuk kemi pasur përkthyes gjatë gjykimit. 14 vet kanë pasur përkthyes, duke pasur parasysh se të gjithë këta 14 vet nuk kishin besim tek përkthyesi. Gjithsesi e kishin një përkthyes. Dhe 3 persona kanë përkthyer vet. Ndërkohë, kemi parasysh se Kodi Penal Grek dhe ai shqiptar e parashikojnë përkthimin si elementin më formal, më fillestar të gjykimit. Shtoi kësaj faktin se Konventa e Drejtave të Njeriut, e pranuar nga Shqipëria dhe e ratifikuar 2 herë nga Greqia, e parashikon në nenin 6 të saj, në nenin 6 në pikën e, parashikon një informim brenda një afati sa më të shkurtër në një gjuhë që i pandehuri e kupton, është pika A e nenit 6, dhe pika E një ndim falas të pandehurit nga një përkthys, në qoftë se nuk kupton ose nuk flet gjuhën e përdorur në gjyq. Pra është një nga pikat më elementare të parashikuar si në konventa dhe në kodet penale për të akuzuarit. Megjithatë, për ta parë ngjarjen më nga afër, sepse një anketë gjithsesi nuk thot gjithçka, edhe pse thot shumë çka, shkuam në burgun e Vaçarit, ku takuam 6 të dënuar në Greqi të ekstraduar tashmë nga Greqia, të cilët vuajnë pra dënimin në burgun e Vaçarit. Të 6 persona janë arestuar dhe gjykuar në gjykatën e Selanikut. Të ndjekim intervista dhe të rikthehemi sërish në studio. Unë quhem Ardian Zefjagaj. Jeni dënuar, po? Jam dënuar 18 vjet nga gjykata e Selanikut. Për sa? Për narkotik, drog. Kur, në çfarë viti? Jam arrestuar në prill të vitit 1900. Në prill të vitit 2000 dhe kam dalë në gjyq në maj të vitit 2001. Në gjykat kishit avokat, kishit përkthys? Në gjykat unë kisha personalisht avokat, po për përkthys kisha nevojë se unë dije greqisht. Dinit greqisht. Por gjyqi im është zhvilluar 3 minuta. Unë nuk kam arritur për me shpjeguar çështjen time. Trupi gjykues u çova, boni dy pyetje formale për çështjen, e tha ulu ulu. Kjo ishte gjithë, do më thënë, akuza ime, kjo ishte gjithë, 3 minuta çështje. Quhem Lutfi Dosh. Jam dënuar në Greqi për narkotik. Jam dënuar me 19 vjet e 6 muaj. Çfarë sasie? Sasie rreth 18 kg. Të shash? Të shash. Në gjykata greke, debati që kam krijuar përballë trupit gjykues, nuk është morë parasysh në mënyrë absolute. Më tregoni diçka, keni pasur përkthys në gjykim? Përkthys. Unë nuk kam pas vet, gjykata më tha që dëni përkthys. U thash që po. Sjellën një përkthys dhe me sa arrita të kuptoj unë se greqisht nuk e dija mirë, ai thoshte të kundërtat që thoja unë. Pra nuk thotë realitetin dhe i thash që përkthisi nuk po thotë realitetin. Gjykata greke më tha që përkthisi është shumë i rregullt, por ti nuk din greqisht. Quhem Luka Çerbia. I dënuar në Greqi në 98-ën me 17 vjet e 3 muaj dënim. Për sa? Për hashash. Për 14 kg hashash. Fatikisht, domon dënimet tona në Greqi nuk është mëna se e meritoja për shkak unë për 17 apo
i më thonë tjetri kam për 5 apo për 15. Në Greqi dhe më ndonim me shqiptarët i marrin vetëm për racizëm. Për racizëm vetëm. Dhe më kur shkosh për shumë në gjyq, më dënimi është i dhënë. Kot më që mundosh ti të më shet më të ulësh diçka apo të më shet mundosh për diçka tjetër. Vendimi është i dhënë, më që ti dënohesh kaq. Edhe mbaroj. Domthon, të paktën kur më ti je i pafajshëm, i pafashën fare, domthon që s'ke asnjë lidhje fare, domthon je njëri i thjesht rrugës, domthon 5 vjeç në kësaj e shqiptar. Shqiptarët në Greqi bakan gjithë edhe unë, domthon, jo se përshëm të gjithë, për shembull, janë domthon të pafajshëm, janë angjëj. Ti je angjëll për shembull? Jo, s'jam angjëll. Por dënimin tim që kam marrë për shembull, është një dënim që është jashtë logjikës njerëzimit. Quhem Maltin Hodo, jam nga Laçi, jam ndërnuar në Selanik 13 vjet e 6 muaj. Jam ndërnuar për heroin, ndërkohë që nuk e njoh heroinën fare, kam qenë rreth 2 muaj sa qëndrim në Selanik dhe jam ndërnuar për shitje, për transporte dhe të lëndës heroinën, domethënë të lëndës heroinën, ndërkohë që nuk e njoh fare, domethënë dhe nuk i njoh mirë as rrugët e Selanikut. Gjetën heroin kur të kapën? Jo, fare, ishim në shtëpinë e një shoku dhe nuk absolutisht as një pikë, as një lloj malli, nuk u gjend. Malli ishte gjend në një shtëpi tjetër dhe na akuzonin në gjyq vetëm policia. U dëgjua shumë vetëm policia, ndërkohë që as morën vesh se çfarë thonse. Edhe vetë nuk dija mirë greqisht dhe kërkuam një përkthyes. Ndërkohë që ai nuk e bëri punën e dur, tamam. Si, përkthyesi? Po, përkthyesi. Ishte grek? Greka, vore piroc, nuk e mora vesh që ishte mirë, vetëm se dinte pak shqip. Pak, shumë pak. Edhe u mundu me përkthyen, domethënë folëm atje. Nuk edhe shoku im që dinte mirë greqisht i tha në gjyq aty që ishim 3 veta në gjyq, i tha nuk e ke përkthyer siç tha ky. I përkthyen ndryshe. Dhe ndërkohë që nuk na dëgjuan fare, po thyesi as 3 minuta nuk na dëgjuan, na ulën, u dëgjua vetëm policia, u dëgjua shumë, foli rreth gjysore, foli policia, domethënë që ishin këta që kishin ardhur me na akuzu dhe as mall s'më shkapur, as diçka, jam dënuar, nuk e di as vet. Shumë Ilir Kodra, jam arrestuar në vitin 1995 në Greqi në Selanik. Akuzon për grabitje. Si gjithë shqiptarët, shkova në gjyq. Çfarë grabitje të akuzuan? Grabitje në supermarket. Në supermarket, çfarë ja. More? Unë u plagoza, pluma mora. Jam plagozë, më kanë kapë në spital. Ma shpegon dhe njerë, ti ishe në supermarket për të blerë? Po, u fut në tre shqiptarë, me arë. Qëllun aty për tre njerëzi që të merë një legët. Ta shqip pa dashi se unë nuk i nje, nuk kisha zgjoma me ata njerëz. Ti e kuptoj që ishe shqiptarë ata? Me qa thonë ata ma më mrava. Në bajte në spital të kuroheshe? Po, të kurohe. Të kurohe? Ati erdi policia. E të shqim me që ata nuk i kapëm, pak në të shu të justifikohme me këte, jam kuptoj. 18 vjeç? Po, sa i kësha mush 18. Sa i kësha mush. Dhe të dhanë vendim? 15 vjetë burgë. Si e provuan? Kush e provoi që ti kishe qenë pjesëtar në... Asnjë dëshmitar nuk kisha fare. Dëshmitar nuk kisha? Kam vendosur unë. Që nuk kam asnjë dëshmitar. Asnjë dëshmitar? Jo, fare. Avokat nuk kisha. Avokat nuk kisha? Jo, po përkthyes? Jo, nuk kisha. Dija mirë greqisht. Dija mirë greqisht? Nuk mora përkthyes se shikova disa seanca më përpara, që më bën disa gjyqe tjera me shqiptar, e shikoja shumë mirë se ç'a thoshin ato të akuzurit dhe ç'a i thoshte ai përkthyesi atyre, trupit gjykus, komplet tjera. Quhem Erben Prenga, jam kap në majtë të 96-ës, në Selanik, më akuzojnë për vjedhje, po thëmë dhona të si thashoku im, jo se imi gjithë pa fajshëm, po ligji që në ka dënu Gregun e janë jashtë masë të ashpra. Ke vjedhur ti? Unë edhe kam vjedhë dhe kam bëdhe në e gjatë tjetër, po nuk e kam bërë për mu banë si pasun, asë në vu kapital. E kam bërë thjesht për me pas diçka. Me harë me pi, me fjetë dikun. Sa vjetë e kanë dënuar? Unë kanë dënuar për 14 vjetë, 20 vjetë e 4 muaj. Për 14 vjetë? Po, kam shku në 3 gjyqje. Kam shku në qeshërë të 97-ës, kam shku në shkurt të 98-ës, kam shku dhe në nëntor të 99-ës. Në nëntor të 99-ës kam pas 3 vjetë e gjysë më burg, edhe kam shku për vjedhje, në gjyq. Tani vjedhja nuk është si vrasja. Kur kam shku në gjyq, fjala parë që më ka thënë gjyqtari ka qenë emrin, i thash Erben Prenga, nuk qenë nga zvori për jotë, tha.
Më pruni avokat një tamam, pruni avokat që e pagu shteti vet, se s'kisha mundësi ja paguaj avokat. Pruni tani përkthyes si flisë greqisht, po nuk flisë shqipen. Mund të kesh gjatë gjyqi kret, që a kishte 3 minuta, dhe në dënimin, unë fol shqipa të fol greqisht të morën vesh, masa merën vesh ato. Shpegon të qka përveç këtyre ishe në qukat, po. E pej që përkëthysi nuk po të përkëthente, po. E pej që avokati nuk po të mëronte, nuk kundështoj e dot, nuk flisje dot. Nuk kalen kush me fol, 3 minuta gjyqi, sa ke mundësi me kundështu, për 3 minuta. Duat a di për të gjithë dhe nuk e di kush mund më japë shpjegim për këtë, në momentin që je duke u gjukuar, dhe e kupton që s'të pret asgjë e mirë, vetëm e keqja. Nuk mund të flasësh atë kundërshtosh që ky njeri nuk po mbërkthen. Atë mikrofonin ju lutem, kush do flasë? Pyetja juaj është e drejtë. Në moment që ti ndjen se po bëhet padrejti në sallën e gjyqit, proteston. Por përgjigjja e trupit gjykues është, rish do të shihemi mas 4 vjetësh në gjyqin e shkallës 2. Pra ti kalon në atë moment si një plan mishi. Ai do jep një dënim në vitin 2001, edhe më tha, nëse ti e ke ankesa për gjykimin tim, do ta shohim çështjen në vitin 2004. Do të thonë, unë deri në vitin 2004 jam i detyruar të nxjerr burg. Sepse don një kryetari trupi gjykues. S'prish punë se në vitin 2004 një trup gjykues tjetër e shef të arsyeshme se ti je i pafajshëm. Ti ato 4 vjet do t'i bësh. Kur kam dalë në gjyq ta theksova dhe që paraqë nuk kam ditë fare mirë, do të thonë greqisht nuk kam ditë fare greqisht. Me përkthyes nuk mundova të merrem vesh. Një për një problem timin që isha për të parë një shok thjesht selaniku për 2 muaj që as 2 muaj që ndrimet ju dënova me 13 vjet e 6 muaj. Tashti dhe e pashë që ndodhi në gjyq, më tha dhe vet avokati grek këtu nuk ka drejtësi. Avokati grek e përktheu shokuim, tha këtu jeni të bëj gjyq, ta jeni thjesht shqiptar, ta shikoni me shumë racizëm, 5 vjet e lart, edhe për një vjedhje fare të vogël të kesh bë. Je në supermarket, po në një kiosk, kupton? Nuk dënohesh 5 vjet e lart. Megjithatë, presim domethënë drejtësi nga drejtësia shqiptare, jemi drejtuar gjykatës kushtetuese, ta thash nga maj, jemi drejtuar qysh në maj, presidentit Republikës, për rishikimin e çështjeve tona, për hapin e gjyqeve, për konvertimin e dënimit mbas legjislacionit shqiptar. Këtë ne kërkojmë, asnjë gjë tjetër, kërkojmë drejtësitë. Të thjesht të hapen dosjet tona dhe të shikojmë, domethënë, për çfarë jemi dënuar për këtë. Dënohesh për shitje, çfarë shitje, kur nuk e kapti më për shitje. Ndërkohë që vet atje gjykatësi thoshte bëheshin me shemë njëri tjetrin që ky nuk është për shitje. Çojmë ti drejtoj pyetjen policës që kum ke pati më të shit. Thot ulu, s'ke drejt flasësh, thot vet ai. I flas shqip përkthyesit nuk ja thot aty, nuk ja thoshte fare këtë fjalë që thosha unë aty. Se në shqip unë më shumë folja shqip aty. Qat nuk di çfarë them gjë tjetër, vetëm një racizëm i paparë në Greqi. Prandaj erdhëm këtu për drejtësi, na gjykoi gjykata shqiptare. Po vëmë dënimin edhe nuk e dim për çfarë po e bëjmë. Ko tani bën? Se tani ne po bëjmë burg. Për çfarë po e bëjmë? Do dalim nga burgu, çfarë do bëjmë? Se do bëjmë 10 vjet burg net pa fashëm, çfarë do bëjmë jashtë? Çfarë do bësh pasi dalësh nga burg? Nuk e di çfarë do bëj. Ça do bëj? Kush do më këshilloje mua? Kush do hapë dorën për diçka? Po bëj 10 vjet burg i pafajshëm. S'po them i pafajshëm. I burg që tishin në Shqipëri do të bësh 6 muaj ose i vit maksimumi. Se këto kësa timin e policisë, këto janë gjëra që i kanë provuar shqiptarët e pafajshëm se po i kthejnë për ditë kufini. Vërtet e ke menduar ndonjëherë ja do të bësh këto vite burg, të lutem. Se kam menduar ndonjëherë. Se s'kam bën ndonjëherë gjë serioze, në krim serioz ose në shkëlqet ligjit serioze që të bëj kaq shumë burg. Po në qëse do të detyrohesh ti bësh, që do bësh ti me në tënde? 14 ditë në Greqi, 21 vjeç kur u kape. Po, nuk e di që do të bëj, nuk e di. Nështë në përkarën e familjes, ma pas do të i marë, pa përkarën e familjes, nuk e di që do të bëj. Fjala drejtësi është fjale male, atë drejtësi në po kërkojmë. Por, du të theksoj vetëm këte. Në Greqi ndonën rrëth 4.000 burgaxhi shqiptarë. Të gjithë kriminela janë. Nuk po them se janë gjithë pafajshëm, por mbi të ushtrohet dhuna, mbi të ushtrohet dënime, edhe mbi të nuk ka asë një lloj të drejte. Ne në ara rasti sot të flasim për drejtat tona, a kupto, të kërkojmë rishikimin e dënimit ton, se vim me dënim nga shteti grek në tokën shqiptare, edhe po vojmë dënimin në tokën shqiptare me dënimet greke. Tani unë nuk po kuptoj, ku ndodhëm? Ku të drejtohem? Gjykata shqiptare më thotë mua nuk mund ta ul dënimin se ti je dënuar në Greqi. Mos zotni, unë jam shqiptar tani. Po flas shqip. E nëse në ministrinë tona, a kupto, qëndron edhe është fuqin plot ligji grek, atëherë në kot po e zhvillojmë këtë bisedë. Nuk po e zhvillojmë kot këtë bisedë. Dua ta siguroj
gjashtë të dënuarit e Selanikut e ekstraduar pra nga Selaniku në Vaqar, të cilët më dhanë edhe një peticion e emër të 31 shokëve të tyre. Është një peticion ku parashtohen pra kërkesat që ju sapo pak më lartë. Ndërkaq, nuk e di, më vjen shumë zhurmë, nuk e di pse më vjen kaq zhurmë, ndoshta nuk ndikon në transmetim, uroj, po. Kur shkon në burg dhe takon dikë i cili të thotë se ka bërë burg në mënyrë të padrejtë, se është gjykuar keq, se është përkthyer keq, se nuk e meriton këtë dënim, kur ti e takon në burg, qoftë edhe i afërmit, ju qoftë edhe i njohurit, nuk e beson. Por gazetarët nuk ju lejohet të parajgjykojnë. Andaj unë shkova në Selanik, aty ku edhe janë dënuar këta njerëz, kuptohet të dhënë autorësishme nuk mund të marrësh, por gjithsesi u futa në pallatin e gjykatave të Selanikut, kështu quhet atje pallati i drejtësisë. Pallati ku takova mu lejua të takoja pra zotin Ioannidis, ishte krye prokurori shkallës së parë, i cili pranoi të flasë për Top Channel, por jashtë kamerave, pasi sipas tij jo për ta marrë përfyerje, pasi një prokurori nuk i lejohet pa marrë leje të intervistohet nga një televizion, qoftë ai grek, qoftë edhe juaj. Duke pyetur për krimet që shqiptarët janë dënuar në gjykatën e Selanikut, ai u shpreh se janë gjykuar në mënyrë të drejtë. Kanë pasur avokat, kanë pasur dhe përkthyes. Po, kanë pasur përkthyes. Do t'ju njohim sonte me njërin prej tyre. Do ta shikoni tani në ekran, është zonja Niki Vavacula. Ka përkthyer për një dekadë shqiptarët. Kjo është zonja që shikoni, është jashtë gjykatës. Ka përkthyer pra për 10 vjet shqiptarët. Nuk di asnjë fjalë shqip. Do mundohemi t'ja u provojmë gjatë gjithë emisionit këtë. Dëshmia e parë që dua t'ju sjell, po, mjafton regjia me fytyrën e zonjës, të cilën do kemi mundësi ta shohim gjatë sonte. Dëshmia e parë pra për të provuar që kjo zonjë ka përkthyer shqiptarët gjatë gjykimit, pa ditur të flasë shqip, vjen nga zoti Kristo Pepa. Është përkthyes në gjykatën e Selanikut. Është përkthyes kohë pas kohë, pra jo në kohë të plot. Ka 2 vjet që përkthen. Ta ndjekim intervistën e tij. Unë jam Kristo Pepa. Banoj në Greqi prej 10 vjetësh dhe punoj përkthyes në gjykatën e Selanikut. Përktheni në gjyqet për shqiptarët? Sigurisht. Përkthej nga greqishtja në shqip dhe në sjelltës. Vetëm në gjykat apo në polici? Në... Jo, kudo në gjykat merr lejen për të përkthyer. Pastaj të kërkojnë policia, etnosia, kudo. Sa vjet keni që përktheni? Kam rreth 2 vjet. 2 vjet që përktheni? 2 vjet dhe funë. Keni dhënë, keni paraqitur një dëshmi të njohjes së gjuhës greke? Po si, kam dhënë provime në gjuhën greke, në një dekë të shkollës filosofikës greke. Kemi folur bashkë para se unë të vija në Selanik, kur më morën në telefon për të treguar për kallëzimin, për denoncimin që keni bërë për zonjën Niki Vavakula. Fillimisht jam drejtuar drejt prokurorisë përgjithshme, pasi kam zbuluar se në ca dosje kësaj zonje i është bërë dhe njërë pa di tjetër dhe nuk është qetur e drejta. I është bërë pa di nga një... Një moment, e marim pak nga pak. Më thënë, kjo zonjë ka përkthyer për shqiptarët. Dhe më ka bërë punën që ju bëni tani. Për sa vjetë? Rëtë 10 vjetës. Duke fëthuar që nga viti? 91 dhe në 2000. Deri në 2000. Dhe ka përkthyer duke mos ditur gjuhën? Fare. Në çfarë gjyqesh ka përkthyer nga? Edhe ajo si dhe unë dhe të tjerët kanë përkthyer nga gjyqe shumë llojshme, nga aktet më të lehta që janë që i drejtojnë drejt gjykatës shkallës parë, deri në aktet më të rënda që janë drejt gjykatës shkallës parë të apelimeve. Për shembull, për drogë, për vrasje, për... Ju ka qelluar ndonjëherë ta shikoni zonjën duke përkthyer në sallë? Unë e kam parë shumë herë në gjykatën e shkallës parë për akte të lehta, të ulta, të ndryshme. Por e kam parë të tjerë. Jo, më fal, flasim për ju në fillim. Keni qenë ulur në sallë dhe keni parë zonjën të përkthej, duke mos ditur shqip. Çfarë bënte? Si reagonte? Si sillej? Qeshte gjithë salla. Salla që kishte shqiptar. Po. Po si mund të qeshësh kur njeriu mund shkonte në burg pastaj? Nuk e di. Po shqiptari vet, si e pranonte që po përkthej nga një grua që s'e dinte gjuhën? Ajo rregullën e gjyqit është ti prerë. Kur vendoset një përkthyes, pastaj thot gjykatësi që nuk
diskutojt as që tjetër. Mund të shpjegoni diçka kush e zgjedh për këtë sy? Zakonisht gjyqtari propozon drejt prokurorit, që është dhe ai në sallë, dhe pyet kë propozoni ju për përkthyes. Ka pas përkthyes shqiptar në këto 10 vjet? Ka pas në vitet e fundit, nga viti 98. Deri në 98 apo 97? Po, deri në 97 i bie, nuk ka pas. Nuk ka pas. Nuk ka pasur. Ndërsa 97 filloi të ketë, megjithatë zonja Babacule vazhdonte të përkthente? Vazhdonte të përkthente. Për shkak të njohjes së kishte. Pasi ishte edhe njohur dhe në bazë të gjyqtarët, prokurorët nuk e dinin që ajo nuk dinte shqip. Nuk e dinin. Zonja thoshte që unë flas shqip. Mund të më tregoni në një rast? Zonja u betonte në evangjel që do të përkthej nga greqishtja në shqip. Bënte betimin para prak, para se të niste gjykimin. Mund të më tregoni në një rast? Në gjyqet thjeshta e kam parë vetë duke përkthyer dhe duke qeshur gjithë sallën, sepse u bënte një si gallat. Duke që ajo nuk kuptonte asgjë nga çfarë thoshte. Duke. Tani mund të më duket edhe mua se jam shqiptare dhe kuptoja. Por më flagrantja është kur e kanë kapur flagrant duke pasi është betuar, duke përkthyer një shqiptar në një gjyq të apelimeve të shkallës së dytë, i cili bëhe fjalë për tregti droge me kondinjer, dhe faktikisht kam dhe këtu vendimin e këshillit të gjyqtarëve, pas padis ndaj saj. Më falë, mund të shpikoni dhe njerë, pra zonja është betuar të përkthente të shqipe në greqisht në një gjyq të rëndësishë. Shumë të rëndësishë. Bëhe fjalë për drogë më sasit të madhe. Me sasit të madhe. Si u kap që ajë nuk kupton të? Shkoj Zoti Kristo Noto, i cili është dhe ajë përkthyes në gjykat prej vitit 98. Po, e takuam sot dhe nuk do me të pliste për çështje. Dhe ai thëriti dhe zonjën Zina Nikolaidu. Pa, që është? Që është përkthyse në rusisht. Dhe e zonë flagrant. Pas kësaj dite, ndonë të them për çfarë gjyqi bëhet fjalë? Po, për çfarë gjyqi bëhet fjalë? Bëhet fjalë për gjyqin më 14 dhe 15 mars i vitit 2000. Kjo është betuar se do të përkthej dëshmin e Ledjo Çano. Vendim 177-178 në apelim. Pas kësaj ngjarje, këto dy persona i bën padi që kjo përkthente vazhdimisht shqiptar, edhe rus, po më shumë shqiptar, pa ditur këtë gjuhë. Në gjyqin e fjalë pra ajo nuk mundi të përkthente deri në fund, sepse jo, vazhdoi përkthimin. Vazhdoi përkthimin. Më tregon atë momentin. Dhe Zoti Kristo Noto tha në një bisedim që kemi bërë që ajo tjera thonte ajo e tjera thonte dëshmitari. Po, atëherë Zoti Kristo Noto dhe zonja, nuk po e kujtoj emrin, përkthyese ruse, Zina Nikolaidu, ngritën pa di ndaj kësaj zonje. Çfarë ndodhi më pas? Në vitin 2001 bëhet fjalë. Në vitin 2001 çfarë bëhet fjalë? Çfarë ndodhi? U mblodh këshilli, prokurori bëri një dosje penale, hap një dosje penale kundrejt kësaj. Vendosi vetë prokurori ekspertë për në qoftë se ajo di shqip apo jo. Dhe ekspertja Po, ishte cilët ishte eksperte, ishte zonja Olga Vasiliu. Po, Olga Vasiliu, cilët po e takuam sot. Ekspertja vendosi se ajo nuk di fare shqip. Fare, mund di mi mëngjes, mi mbrëmje. Pastaj siç pashun dosjen të cilën ma dha zonja Nikolaidu dhe lexova, pas një gjë skandaloze në të cilën prokurori që e ka marrë çështjen përsipër flet për një, bën një shpjegim filozofik të ti. Qërë të? Thot që në qofë se me qenë se kjo grua dinte bulgarisht, serbisht dhe turqisht, mund të përkthej shumë thjesht nga greqishtja në Shqipë. Kjo është propozimi i prokurorisë dhe i prokurorit që e kishte marrë përsipër çështjen. Kurse Këshilli pranoi këtë propozim të prokurorisë. Atëherë, që nga ky moment u lejua gruaja të përkthejë ende? Nuk u lejua më përkthej, mbase
ky gjyqje edhe friksoi zonjën Vavaçulla dhe nuk u mor më me shqiptarë. Megjithatë ajo nuk ajo u shpall për fajshme, për çfarë bëri më parë? Po nuk u shpall për fajshme dhe nëse ajo duhet bëj puna siç ishte për të bërë nga çështja juridike, duhet bëj një hetim i holësishëm, një kërkim i dosjeve. Në qofë se kjo zonjë ka përkëthyre shumë rastet e tjerë që ka përkëthyre. Ani, qëfar tjetër ju mund thoni për rastet që ka përkëthyre? Qëfar keni parë dëgjuar? Unë kam dëgjuar gjëra që të rënqetet mishe kur i në qënë. Për shembul, një qift shqiptarës në katën e tretë ishim në gjykatën e Selanikut dhe po prisnim vendimin në gjyqit. Kaloi rreth diku pra nesh ajo zonjë dhe më pyeti puri e asaj gruas, tha, kjo është avokate e mirë? I thash unë, nuk është avokate, është përkthyese si unë, por në gjuhën bullgare. Jo, tha, ajo është avokate, ti nuk di se ç'a bëhet tu mërita. Pastaj u hodh gruaja e tij dhe tha, kjo është avokate dhe është e prerë kjo, e sigurt, sepse në gjyqin e vllajit tim që e kishin kapur me 1 kg heroin, ishte avokatja jonë dhe vllai im hëngri burgim për jetë. Kishte bërë avokatën? Kishte bërë avokatën. Për një njerëz i cili me 1 kg shqiptari, një shqiptar që është shumë e thjeshtë, një shqiptar që nuk din fare greqisht, është shumë e thjeshtë ta gënjesh aty në gjykatë. Është shumë e thjeshtë dhe kjo zonjë përdori çdo mënyrë. Pra ka gënjur duke bërë avokatën. Po raste të tjera kur ka bërë përkthysën, raste të njohura. Një rast tjetër është edhe ai është shumë i tmerrshëm. Në një gjyq me çështje droge, më ofrua një person që nuk e njeha domosdoshmë. I cili më tha që të ndryshoj pa dëshminë dëshmitarëve. Në favor të akuzuarve. Në favor të akuzuarve shqiptarë. Unë i thash që nuk e bëj këtë punë, sepse kjo është që shumë e të mërshme dhe mund të futëm dhe më burë, dhe nuk është e drejtë. Gjyqi mbaroi, shqiptarët që ishin të akuzuar u dënuan, sepse e bënin atë punë, si që thanë dhe dëshmitarët. Pas i dola jashtë në shkallë të gjykatës, më kapi prapë këj njëri dhe tha, ti tha, nuk di, tha, të nxjerrësh lekë, sepse këtu, tha, ke gjithë florinë e botës, tha. Kishim ne, tha, një gjyq tjetër, një përkthyese, tjera thonin dëshmitarët, tha, e tjera thonë da jo, edhe, faktikisht ishte, si që ma shpjegoj, ishte një gjyq për i që kishin kapur një shofer me 5 klandestinë shqiptarë, të paligjshëm. Shoferi i cili kishte edhe një sasi droge me vete. Në gjyqje sipër nga dëshmitë e kësaj zonje, u shoferi që ishte duhet ishte brenda në burg doli pa faqëm dhe shqiptarët që vinin klandestin për një jetë më të bukur në Greqi, hëngër burgim për jetëshëm. Për drogën që u kap? Për drogën që u kap në makinë. Për këtë nuk kam. Ata kishin dieni. Nuk ishin ndjeni fare, ata tjera gjëra thonin, nuk e kishin iden se qa po bëj, dhe ndërkohë që në ato qaste luaj me jetën e tyre, sepse akuza për drogë është akuza më e rëndë që ka këtu në Greqi. Në gjbas dhe keni hartuar kalzimin, në gjbas faktesh, dokumentash? Kam tërkuar drejt prokurorisë përgjithshme të Greqisë. Kur? Në datë 10 tetor 2003. 10 tetor 2003. I bie ju për gati 2 vjetë keni parë zonjën, keni qenë në dieni të përkthimeve sa të mëparshme. E dini për gjyqin e saj para 2 vjetësh. Pse kaq vonë? Edhe më thua. Sepse mundoja të mblidhja ca fakte më konkrete. Ti bën një pyetje që është shumë e thjeshtë në fakt. Pse e bët ju këtë? Pse e denoncua zonjën? Në fund ajo nuk ju prekte, ju nuk përkthente më. Faktikisht mua nuk më prekte, sepse nuk gatëpon të fare, po ndjeje një padrejtësi që ishte bërë bashkëtetarëve të mi. Nuk ishte frikë? Nuk keni frikë?
frikë, mos them, të them nuk kam, nuk është e vërtetë. A të rëpjen dhe një gëllëzimi juaj, qëfar përmban dokumenti që ju keni shofë që ka shumë faqe? Sa faqe ka, qëfar përmban këtë dokument? Gëllëzimi im folë për, si që thash më sipër, për këtë zonjë që ka përkthyer gjatë 10 vjetësh shqiptar dhe besoj unë që është gjë më fillestare e padrejtësisë që është bërë atyre shqiptarëve. Sepse në një ligj që diun këtu në Greqi që përmban rreth drejtësisë dhe mbrojtjes së të akuzuarit, çdo i akuzuar ka të drejtën e mbrojtjes më të mirë, jo të mirë, mbrojtjes më të mirë. Unë nuk arritoj të kuptoj këtë moment, një shqiptar që është duke u përkthyer nga një përkthyse që thotë se përkthehet nga shqipe në greqisht. E kupton? Nuk e kupton të fare? Nuk e kupton. Sepse nuk e kupton sepse një shqiptar që nuk ka qenë në një gjyq, ajo rrin pranë ti si përkthyese. I thotë gjyqtarit që un jam përkthyese. Shqiptari nuk kupton këto. Nuk kupton të fare çfarë ndodh. Nuk kupton të. E shikon se është pjesëtar i gjyqit, që flet kur flet ai dhe kujton se është ose përkthyes ose avokat. Diçka e tillë. Nuk arrin ta kuptoj. Dhe diçka kjo zonjë është bërë një padi nga kësaj zonje, e cila është mbyllur në një farë mënyrë. Atë çfarë kërkoni ju nëpërmjet kallëzimit tuaj? Të rihapet. Të rihapet. Gjyqi ndaj zonjës? Po se. Me qëllim. Sepse është kjo është fakt flagrant. Kuptoj, por përderisa është hapur një padi dhe është mbyllur, çfarë mund të ndodhë nëse i rihapet një padi dhe gjykohet në mënyrë më të drejtë? Nëse prokurori bën një hetim të hollësisht dhe del se kjo zonjë ka përkthyer, del me fakte më në fund, se unë e di që ka përkthyer, del me fakte se në cilat gjyqje kjo ka përkthyer nga greqishtja në shqip, duke mos ditur shqip. Në bazë të ligjit, në nenit 525. Ligjit grek. Të kodit penal grek, të cilët e kanë votuar vetë greket, duhet të anullohen këto gjyqje. Gjitha gjyqjet duhet të marrë pjesë, ka qenë përkthyese. Ju e mendoni që kjo mund të ndodhë? Unë ja rishikohen pra gjyqjet e një 10 vjeçari? Unë ja kam lënë dorë prokurorit të madh të Greqisë dhe besoj se një prokuror i madh të Greqisë që të bëhet prokuror i madh ka të paktën 40 vjet prokuror. Dhe kallëzimi im drejt tij ishte krejt tek besimi im tek demokracia greke, krejt drejtësia greke, ke liria greke, liria fjalës, liria veprimit. Mbasi datë kallëzimin tuaj në prokurorinë e Selanikut, ju kërkuan në takim? Më thërritën, kjo çështje i jeshtën tashmë prokurorisë apelimeve të Selanikut, nuk ka më të madhe nga rënësia, por për këte nuk duhet të flasë më shumë, sepse është çështje krejtë e drejtësisë greke, se çfarë do vendosë, nuk duhet asta ndikoj. Jo, kuptoj, po duhet të di vetëm në pas ta ditë është kallëzimi ju thire. Në pas një muaj. Në pas një muaj kallëzimi. Dhe pas i pyeta avokat, më thanë se të kanë thërritur shumë shpejt e kanë, i kanë dhe rënësi, i kanë dhe rënësi. Ka mendoni se do ndimoni me hapin e kësaj çështje? Pikë së pari do ndihmoj drejtësinë greke për të gjetur një vendim më të saktë. Dhe e dyta janë shumë njerëz të pafajshëm brenda që presin ditën e lirimit. Është gjë shumë e tmerrshme që ti jesh brenda dhe ti jesh i pafajshëm. Më mirë 100 të fajshëm jashtë sesa një i pafajshëm brenda. Është ky kallëzimi që ka bërë Kristo Pepa. Kallëzimi që ka drejtuar në datën 10 tetor 2003 prokurorit të Selanikut. Është një djalë i guximshëm që pranoi dhe të flas për ne, gjë që nuk e bën, nuk e bëri në një përkthyes tjetër i cili kishte dieni për ngjarjen, kishte madje shumë dieni për ngjarjen, por preferonte të ruante vendin e punës. Ndërsa Kristo Pepa e mori parasysh se edhe mund të hidhej në ndonjë kosh kallëzimi i tij, edhe mund të hiqej nga puna që bënte kohë pas kohë. Pra, përkthyesi në gjykatën e Selanikut, në policinë dhe hetuesin e Selanikut, megjithatë foli.
Ndërko, nuk është kallëzimi i parë, si ku nërthash, kënda i zonjës Niki Vevacula, është kallëzimi i dytë. Kallëzimi i parë është bërë në vitin 2001, kur zonjës i është ngritur padi me akuzëm se ka ngatruar përkthimin në salën e gjyqit. Madje, është thirrur një përkthyse shqiptare që të provoj nëse zonja di apo nuk di shqip. Përkthyesja është Olga Vasiliu, dëgjoni dëshminë e saj. Quhem Olga Vasiliu, ja, kam që në vitin 1991 këtu në Selanik dhe merrem me përkthime, kam zyrën time të përkthimeve. Përse keni dëshmuar për zonjën Vevacula, për njohjen apo mos njohjen e gjuhës shqipe prej saj? Kam dëshmuar në një ekspertizë që u bën në gjykat, kam dëshmuar dhe është vërtetuar që zonja Vevacula nuk njihte gjuhën shqipe, por vetëm disa fjalëve. Vetëm, nga i gjuha Shqipë, asë i gjithë tjetër, nuk di Shqipën. Nuk di farë Shqipë, yeah. Ndërko ajo ka bërë përkthyese në gjyqe për Shqiptarët. Të nuk e di, të nuk e di se unë thira nga gjykata, nuk e di. Kuptoj, ju nuk dini që fa ka bërë ajo? Nuk di, holësira tjera nuk di, vetëm që nuk di gjuhën Shqipën. Si e kuptua aty që ajo nuk dinte? Bët një lloj provimi, morët në provë. Me pyetjet elementare, si quheni, ku keni studiuar, nuk dinte të përgjigjej dhe. Nuk dinte fare. Dhe ju dëshmuan në mënyrë zyrtare që kjo zonjë nuk di shqip. Ishte kjo dëshmia e zonjës Olga Vasiliu, e cila është thirrur si ekspert e gjuhës shqipe pra në gjyq për të dëshmuar në mënyrë zyrtare nëse zonja di apo s'di shqip. Dhe të kujtojmë atëherë pse bëhet fjalë. Bëhet fjalë për vitin 2001, do doja që kamera ta inkuadronte vendimin e këshillit gjyqësor në lidhje me këtë padin, do doja ta inkuadronte sa më mirë pasi është një vërteton, është një provë më shumë, duke kapur gjithashtu edhe vulat. Të nënvizuar me të kuqe, të cilën unë në fakt do t'ja u përkthej, ndërsa kamera inkuadron përsëri vendimin, më nga afër, pra bëhet fjalë për një gjyq të vitit 2001, është një padi e vitit 2001, duhet jemi saktë sa më shumë në terma, është një padi, që është ngritur në gjykatën e Selanikut, pra ndaj zonjës Niki Vevacula, me akuzën se ajo ka përkthyer gabim dëshmin e dëshmitarit Ledi Oçano, në gjyqin ndaj Arben Dautit, e ka përkthyer pra dëshmin krejt ndryshe nga çdoj. Mbasi është paditur dhe mbasi është shqyrtuar dokumentacioni, mbasi është shqyrtuar provat e nevojshme, mbasi ka ardhur gjithashtu ekspertja pra Olga Vasiliu për të thënë se zonja nuk dinte asnjë fjalë shqip, në fund gjykata ka vendosur që e pandehura një shumë pak gjuhën shqipe. Por ose as pak. Por, duke kombinuar gjuhët, bulgarisht, serbisht, turqisht, ka mundësi të kryej detyrën e përkthyesës nga greqishtja në Shqip. Dhe, për këto arsye, në bazë të neneve dhe numëron nenet, vendoset që të rëzohet padia ndaj të pandehurës. Nuk e di se sa ka arritur ta inkuadroj kamera sa më mirë këtë vendim, është gjithçka. Ju lexova shumë pak pjesë nga vendimi, është gjithë vendimi ku rëzoi pra padia ndaj zonjës Vevacula, e cila megjithatë që nga viti 2001 u friksua dhe nuk përktheu më, me frikën se do të ngrihej një tjetër padi ndaj saj. Pra, për 2 vjet të tër, ajo filloi pak a pak ta lëri detyrën e përkthyeses. Ndërkohë, për t'ju bindur të gjithëve se sa shqip di zonja, unë dua t'ja u risjell në një moment kur ne intervistuam. Duhet të kujtoj gjithashtu të ndërruar të shikues, pas që kjo nuk ishte një temë e lehtë për të trajtuar në Selanik, në kuptimin nuk mund të futesh në një gjykatë dhe të kërkosh zyrtarisht si gazetare, të tregosh temën që po trajton dhe të kërkosh fakte, dokumenta dhe kjo të lehtësohet. Në një farë mënyrë kjo është krejt e pamundur. Sikundër nuk mund të shkosh zonjës Niki Vevacula brenda në gjykatë me kamera dhe të kërkosh të pranoj të intervistohet dhe të flasë për punën që ka bërë në 10 vjet. Ju siguroj që gjithashtu dhe kjo është e pamundur. Në një farë mënyrë me ndihmën edhe të shumë njerëzve në Selanik, u mundëm të nxjerrim nga salla, nga gjykata, të nxjerrim jashtë gjykate ku na u lejua të xhironim dhe t'i bënim pyetje që në fakt nuk kishin lidhje me temën në fjalë. Por, ndiqeni. Thank you.
Dini Shqip? Oriste? Dini Shqip? Ti të pjef to? Nuk kupton e Shqip? A, no, jo. Jo. Doni, dini diçka për ngjarjet e Imarës, çfarë ka ndodhur në Imar? Me dhjermi nefsi. Urdra? Dhe gëtë alëvenu ti mu lejpe dhe mu, ti theli. Për ngjarjet e Imarës, mbrëm, dinit nga thoni diçka? Qimara, ku e gjin e fti fësaria, policia, ku këtipisën të... dhe në të nësështo pragma, gjëti e gjin e në fëtate. Zdi në fare së shqip, asë mirë mbrëm, ma mirë dita, falim deri? Dhe kësheru për dhe mu, ti po. Fare. Gjëti o mos me zita e menë, ti si më veni kamera, gjëti me per një. Qëfar gjë është di? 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 Ofta. Turqika. Turqisht. Alimderi, e fkar... Se biliu sun. Bulgarski guvaris, i në shupo. Bulgarist, no. E fkar isto. E si ti, is Albanira? Yes. Ku të e madhës të Albanika? E dhe pere, me shtë dikastiri, ja. Vodhe, jo vodhe. Këto, dhe kam shuar, ata plasit, ja, dhe kam shuar. Dhe kam arruar. Dhe keni arruar. Po i kleftish për erë këndje dhe pere, o lefti. Ke vodhe, jo vodhe. Ishte kjo, zonja Niki dhe Vacula, e cila dëshmoj vetë njojën e Shqipes. Ka që njifte Shqipen, zonja dhe Vacula? Ka mësuar vetën fjalet vodha, jo vodha. Dhe për 10 vjetë ka përkthyer në gjykime shqiptar. Nuk di të them sam. Nuk e kisha të mundur të shikoja dosjet ku ajo ka përkthyer, por një avokat mund ta bëj fare mirë këtë. Dhe të gjej se sa shqiptar janë trajtuar si kafsh, duke ju mohuar e drejta më elementare të dëgjohen, të shpjegohen. Dhe në bazë të Kodit Penal Grek, po flasim gjithmonë për Kodin Penal Grek, nuk po mëmëre Kodin Penal Shqiptar, në bazë të nenit 525, këta njerëz, të cilët nuk janë përkthyer, këta njerëz të cilët nuk kanë folur, kanë të drejtë të kërkojnë rishikim të çështjes për gabime fillestare gjykimi. Gruaja që ju pat, e ka nisur, nuk është pra, nuk kemi të bëjmë me një hallg burokratike, nuk kemi të bëjmë thjesht me një dëshmi fallso të kësaj gruaje që betohemi u ngjill se do të përkthente në mënyrë të rregullt nga shqipja në greqisht e në sjelltës. Kemi të bëjmë me një drejtësi fallso të ngritur me këtë dëshmi fallso të zonjës Vavacula. Kemi të bëjmë me drejtsinë shurdhëmese greke. Do doja të ndaloni më gjatë këtë gjitha këto, duke folur edhe me avokatin e popullit me ngjarjen e fjalë, por më parë publicitet do të jemi sërish në studio. Ne jemi sërish në studio me avokatin e popullit zotin Ermir Dobjani. Zotin Dobjani, e ndoqim së bashku gjithçka kishim përgatitur në burgun e Veçarit dhe në gjykatën e Selanikut, të doja dija për jush çfarë mendoni për rastin që sollëm sot nëpërmjet Shqip në Top Channel. Dua të them që në fillim që sapo vura ndjeni dje nga ana juaj për këtë fakt, natyrisht pa parë intervistën, por vetëm për kazusin në çështjes. E ndjeva veten shumë të shqetësuar, dhe me njëherë mblodha stafin tim që të këshiltarën që meren me këto çështje për të shqyrtuar të gjithë legislacionin bazën ankesave, problemet që kemi patur djeni apo problemet që kemi ngritur në lidhje me ankesat që kanë shtetës shqiptar ndaj autoriteteve greke edhe në fushën e drejtësisë. Faktikisht ky problem mbrojtja e dobët, ose të themi, ose mbrojtja fare nga avokatët grek, ose fakti i përkthimeve të pasakta, janë çështje për cilën ka patur dhe ka shqetësime dhe ankesa nga shtetës e shqiptar, ose të themi nga të dënuar e shqiptar në Greqi. Këto gjëra ndonë se të pakta, janë bërë prezente edhe në zyrën time, por janë ngritur edhe nga informacionet që kanë bërë konsulli shqiptar në Greqi dhe që kam materialin për disa faqesh për gjenin e të dënuar shqiptar në Greqi dhe për problemet që ata ngrenë dhe i drejtësisë greke dhe dy çështje që ngrihen janë këto në lidhje me mbrojtjen nga avokatët dhe nga
gjendja e përkthimeve e palejueshme. Faktikisht si shqiptar dhe si jurist duke I marr të mirë që janë fakta ashtu siç paraqitet ju, natyrisht mund të themi gjithmonë një nëse. Por ndjehem shumë irrituar ndaj atyre segmenteve të shtetit grek, të drejtësisë greke që shkelin mbi parimet e drejtësisë, të drejtëve të njerëzit dhe paranojnë të gjykojnë shqiptarët në këto kushte. Është e pafalshme që drejtësia greke, që normalisht duhet të jetë një drejtësi e pavarur me njerëz profesionist, me gjyqtar, prokuror, avokat, policë, të zbatojnë standardet më të larta në lidhje me drejtësinë dhe me të drejtat e njerëzit, aq më tepër që Greqia është një vend I Bashkimit Evropian. Por këto gjëra unë mund të them që drejtësia shqiptare ka gjunafet e veta, ka mjaft të meta. Por të tilla gjëra që paraqitet ju, kjo drejtësi shqiptare nuk e ka bërë kurrë. Po, të paktën këtu e para pale marrën vesh dhe kur një uaj gjykohet, nuk diskutohet. Do hyjnë 100 ambasada. Për të huaj të ndodhin gjëra të tilla që të përkundrazi, ne kemi raste në zyrën tonë që një turk para 2 vjetësh pa të kryer diçka akuzohesh për drogë dhe ne ndërhyjmë dhe u sigurua një nga një përkthyes shumë I mirë në gjuhën turke për procesin e tij. Pa. Pra ishte vetë interesimi shtetit. Çfarë peshe ka përkthimi gjatë gjykimit, zoti Dobjani, duke folur kësaj radhe si jurist, si avokat? Përkthimi është një nga elementet kryesorë sepse do të thotë që bëhet gjyqi në mungesë, është një lloj sikur të bëhet gjyqi në mungesë ose aq më tepër të paranosh fajë përkthyesin mund ta ndryshoj komplet drejtimin e çështjes. Qofse nuk e paranon, ai thotë paranon. Ose është kundërtën. Pra është element thelbësor për një gjykim të drejtë nga ana e gjykatës dhe është shkela më e rëndë e të drejtave të qytetarit në një proces penal. Pikërisht për këtë arsye në të gjithë kushtetutat e vendeve. Dhe pas kushtetutat e gjithë vendeve demokratike, po Muhamendi edhe në shtete diktatoriale, askush nuk guxon të ta mohoj të drejtën e përkthimit për një shtetës që nuk e di gjuhën. Aq më tepër në të gjitha konventat ndërkombëtare, edhe në konventën e drejtëve të njerëzit, ku ka aderuar si Greqia, ashtu edhe Shqipëria, edhe shumë vende të tjera, është një nga pikat e një qasht, pika 3, germa e, në lidhje me të drejtën e shtetësit që nuk di gjuhën që të ketë një përkthyes të mirë për të përballuar gjykimin e drejtë dhe objektiv të çështjes. Ndërkohë i bie që këta njerëz të përkthyer prej zonjës jo vetëm nuk i ka shkuar deri tek gjykata si çfarë ka thënë, por këta nuk kanë marrë vesh as mesa janë ndënuar, e kanë marrë vesh vetëm në burg mesa janë ndënuar. A kanë të drejtë këta njerëz? Dua që padyshim gjithkush na ka parë sonte është I irrituar. Mund të doja që së bashku të kalojmë përtej irritimit, të kalojmë në një mundësi zgjidhje për ata mirë sy që po na ndjekin, ata mirë sy që janë në burgjet shqiptare dhe greke, por që do e marrin vesh dhe prej të afërmve të tyre për rastin e fjalë. Pra, çfarë mundësie kanë këta njerëz të përkthyer prej zonjës të kërkojnë rishikim gjykimi? Tani problemi është që duhet të ndajmë këta njerëz, ata që ndodhen sot në Greqi dhe ata që kanë ardhur në Shqipëri që ishte marrë intervista. Duhet të them që e tha vetë edhe nga ata që jo të gjithë shqiptarët që janë në Greqi, që mund të jenë vërtetë numri nga 2000 deri në 3000 persona të dënuar, janë engjur edhe. Ka nga ata që kanë bërë krime dhe kanë marrë dënimin e merituar për ato krime që kanë bërë. Mund të them që mund të kishin masë dënimi më të lehta ose më të rënda, por për këtë nuk po futemi, po flasim vetëm për ata që pretendojnë që kanë qenë të pafajshëm dhe që për pasojë të përkthimit kanë marrë dënim që nuk e meritonin. E para punës është po flasim për ata që në Greqi çfarë mund të bëhet. Të marrin çështjen sikur shteti nuk ka fare pjesë, sepse do të mendoj ta diskutojmë edhe çfarë do të bëjnë autoritetet shtetërore për këtë pjesë të cilët jam dhe unë si avokati i popullit, sepse edhe unë jam pjesë e strukturave shtetërore.
Kjo është një gjë tronditëse dhe që duke pas parasysh nenin 8 kushtetutës, pikën 2 të kushtetutës shqiptare që shteti interesohet për zbatimin e respektimit të drejtë dhe shtetet shqiptare edhe kur janë me banim të përhershëm ose përkoshëm, jashtë vendit, duhet të mendohet mirë se çfarë duhet të bëhet pra të gjitha autoritetet shtetërore që duhet përfshihen në këtë, Ministria e Drejtësisë, Ministria e Punët Jashtme, Gjykatat Shqiptare, Drejtoria e Burgjeve, Avokati i Popullit, Prokuroria e Përgjithshme, Gjykata Kushtetuese. Sepse ka dalë një problem shumë i madh. Kemi një vendim gjyqësor që pranon që ajo Niki Vavacula është i përbindësh për mua, që nuk e di gjuhën shqipe. Po, ekziston vendimi gjyqësor i pranuar vetë nga grekët. Duhet të marrim vendimet gjyqësore të 40 ose 50 shtetësh shqiptar që kanë ardhur në burgjet nga Greqia ekstradurat për kryen dënimin në Shqipëri. Dhe të shohim nëse në këta njerëz ka nga ata që janë përkthyer nga kjo zonë. Por është një gjë që konventa për transferimin e personave të dënuar ka një nën të posaçëm ku e ndalon shtetin ku vuhet dënimi që të bëjë shikim vendimi. Rishikim vendimi mund të bëhet vetëm në shtetin që i ka dënuar. Aqë më tepër që ka dhe tre vendime të gjukatës lartë, të kolegjët të bashkurë gjukatës lartë, unifikuse që janë shprehur që në të gjitha rastet, gjukata shqiptare nuk bën një hetim dhe marrë shqyrtim të provave, të që se bëhen vetëm konvertimin e dënimit për të dënuarit shqiptar që i kanë ardhur të kryejnë dënimin në Shqipëri dhe në bazë të këtyre praktikave vazhdon të ecet. Pra, e para është duhet të vërtetohet nëse kjo grua ka qenë përkthyese e këtyre shqiptarëve që ndodhen këtu. Dhe po të vërtetohet kjo, pastaj deri në problem i madh juridik që duhet bëhet pjesë e diskutimeve në rreth të gjërë të këtyre autoriteteve dhe këtyre institucioneve dhe të teoricienëve të drejtësisë, si mund të dalim nga kjo gjendje, në një kohë që konventa europiane dhe dy marrëveshjet e nënshkruan ndërmjet shtetit shqiptar me 17 maj 1993 për personat të dënuar penal, transferimin të dënuarve, nuk e lejojnë një rishikim të vendimit gjyqësor në vendin ku kryhet dënimi. Nuk e di, mund të flasim, nëse mund të flasim me termë. Ndërsa, për personat që janë të dënuar në Greqi, do të bëhet një listë e të gjithë atyre vendimeve gjyqësore ku kjo grua ka qenë përkthyese. Pasi të bëhet kjo listë, evidentohet çështit ku ka qenë përkthyese, nëpërmjet avokatëve të këtyre çështjeve, personat e dënuar duhet të paraqesin kërkesa për rishikim pranë prokurorive dhe gjykatave greke, dhe ato natyrisht në këtë rast patjetër që duhet i prishin vendimet e tyre të marra dhe të garantojnë një rishikim të procesit gjyqësor, pra një rigjykim nga e para të këtyre personave të dënuar. Kjo është e vetmja rrugë ligjore, mendoj unë, për të zgjidhur çështjen e të dënuarve në Greqi. Po si mund të bëhet kjo? Shtrohet pyetje tjetër. Se mund të jenë për 10 vjet që ka. Po, mund të jenë 1100, mund të jenë 1. Mund të jenë 150. Po pak nuk duhet jenë, mendoj, sepse sidomos deri në vitin 97-98, njerëz nga Shqipëria ose siç u paraqit ajo vajza që ishte edhe ideali që i përkthyes të gjuhës greke, nuk duhet ketë patur shumë në këto. Ata që ishin pa dokumenta. Atëherë, masi të po kjo punë kërkon një aksion. Mendoj unë, kërkon një aksion ratë parë në rrugë shtetërore, aksion diplomatik të shtetit shqiptar, të ambasadës shqiptare, të konsulatave në Selanik, një bashkëpunim me organet e drejtësisë greke ndërmjet Ministrisë Shqiptare dhe Ministrisë Greke të Drejtësisë, njëkohësisht institucioni i avokatit popullit që unë përfaqësoj do të bëj punën e tij me avokatin, me ombudsmanin grek. Dhe këtë të gjithë të bën ratë parë evidentimin e çështjeve sepse këtu paska të jenë vetë në gjykatën e Selanikut dhe drejtësia greke ka aq shumë burokraci rrosa që po, ndoshta e ka për gazetarët, jo për kolegët.
Basta të shpresoj. Edhe të evidentohen pranë ratë para të vendime, të çështje që janë paraqitur si përkthyese kjo grua. Më falni, zoti Dobjani, sepse në momentin që unë jam gazetare apo një teleshikuese thjesht që ndjek nga shtëpia për të shtyrë kohën, është normale ta kuptoj reagimin tuaj, qoftë edhe me këtë ritëm të zhvillimit të ngjarjeve. Por nëse jam e mburgosur dhe jam duke ju parë në sy si shpëtimtar tani, dhe jam njëri prej njerëzve që më ka përkthyer kjo zonjë, njëri prej njerëzve që jam padrejtisht në burg, unë nuk mund të pres kaq shumë. Çfarë mund të bëhet pra nga ju personalisht? Mos flasim për gjithë strukturat shtetërore që do të lidhen me gjithë strukturat shtetërore në Greqi, edhe nuk do bëjnë asgjë. Ju çfarë mund të bëni? Tani nuk është problemi për të mburrur, edhe për të bërë protagonistin e këtë situatë. Një mburrë do ta keni se unë ju zgjodha duke besuar, duke më thonë në tryez. Nëse unë në takon të jem modest, është problemi se unë që shqetësime kam ndjerë në lidhje me gjenetën burgosërve, jo vetëm Greqi, por në të gjithë vendet jashtë Shqipërisë. Dhe duke pas parasysh ato ankesat e para që erdhën në zyrën time në këtë çështje, mendova që këtyre njerëzve duhet i vihet në ndihmë. Natyrisht unë vetë personalisht si institucion nuk mund të bëj hetime në asnjë shtet ku ka të burgosur ose ku ka shkelet të drejtave të njerëzit për qytetarët shqiptarë. Jo, më falni, ju nuk bëni hetime, por ne bëm një hetim. Ky është një hetim që po jau japim. Pa, më falni. Ta çoj idenë deri në fund. Dhe pikërisht prandaj qysh në vitin 2001 bisedova me autoritetet shqiptare, ministrat e drejtësisë dhe të punët jashtme, ka ndruar shumë skara si të përmendim emrat, që të ndërmerim një projekt me qëllim që të ndihmonim këta të burgosur shqiptarë që dhe të ndjesh që dhe shteti shqiptar interesohesh për ta në zbatime dhe të nenitet, sepse akuzat kanë qenë dhe janë, vazhdojnë të jenë që shteti shqiptar nuk ndjehet fare për shkeljet të drejtave të shqiptarëve dhe çfarë bëjnë shqiptarët jashtë Shqipërisë. Dhe në këtë kuadër, menduam u bëm iniciator që të botojmë një libër me aktet ligjore në ndihmë të burgosurve shqiptarë jashtë Shqipërisë. Edhe në vizitat që kam bërë në shtetet e tjera, kam ndeshur të burgosur shqiptarë, qoftë në Danimarkë, qoftë në Suedi, qoftë në Sloveni, dhe pikërisht nga kjo morëm shkas për këtë ide. Dhe duke patur edhe përkrajen financiare të projektit Danida të qeverisë daneze, ne arritëm, morëm në ratë partë të dhanat nga gjithë konsulatat shqiptare për numërin të burgosurve, anë kënd, po të them gati në gjithë botën, dhe menduam që atyre të bëjmë botimin, ku të qojmë në ratë parë ato akte që ata të dinë të mbrojnë vetën e tyre. Dhe pikërisht këtë gjë, jo se në ato shtete ku ata vendimet nuk janë rregullat e burgut, por shpesh herë ashtu si ndodh me burgosit, ata që kryen krime janë nga pjesa më e pa, si them, e pa shkolluar e shqiptarëve që shkojnë. Nuk e mësojnë gjuhën, nuk e dinë atje. Dhe pikërisht prandaj menduam që këto akte i bëjmë në gjuhën shqip dhe t'u aqojmë në bibliotekët e burgjëve tyre me qëllim që ata të dinë të mbrohen. Kuptoj, po me këtë libër ai më së shumti është padyshim një libër, unë e lexova sot, kishte shumë informacion. Kam shtypjen që informacionin e merr në burg, e kohë të mjaftueshme për të bërë jurist më shumë se ata që kanë bërë 6 mujorshin, por nuk mjafton një libër, zoti Dobjani, për ta ndihmuar një të burgosur. Unë nuk po flas për ata që e meritojnë, padyshim ka në burg nga ata që të meritojnë. Por duke pasur parasysh që në burgjet shqiptare 80% janë dënuar për vrasje, ndërsa në burgjet greke 80% janë dënuar për drog, një shumicë e tyre për një drog të lehtë siç është ashashi. Madje takova njerëz që ishin të dënuar me nga 20 vjet për mbajtje ashashit, diku shta, po një ditë kur ashashi të lejohet publikisht, të legalizohet. Si do i them unë vetes, pse kam kaluar 20 vjet në burg? Pra unë flas për njëri të tillë, i cili në rastin më të mirë ka pasur ashash, në rastin më të keq nuk ka pasur. Dhe është përkthyer gabim. Ne kemi një fakt. Çfarë mund të bëhet me këta njerëz? Ku të shkojë ai ta heqim librin? Po, çfarë do të bëjmë me veten e tij? Rastet të tilla që njerëz të pafashëm mund të jenë të pafashëm dhe të jenë në burg, mund të ketë në Shqipëri, për ashtu. Po flas për ata që mbase jo për përkthyes, po për shkak të provave
që janë paraqitur nga policia gjyqësore, prokuroria në gjykatë dhe mund të ketë dhe nuk e parashtoj rastin që mund të ketë të tillë. Por edhe atyre u garantohet një proces i shikimi kur gjenden provat e duhura nga gjykatat shqiptare dhe gjatë gjithë kohës që do të bëhet ky proces i shikimit do të vazhdojnë të jenë në burg. Pra edhe në këtë rast për gjithë këta shqiptarë që mund të jenë fatkeqët e kësaj gruaje përkthyese, ato do duhet që në radhë të parë të evidentohen kush janë këta shqiptarë. Dhe pastaj ata vetë nëpërmjet avokatëve të tyre, por në këtë mes gjithsesi mund të bëjë edhe konsullatat shqiptare. Konsullatat shqiptare po ja u tregoj unë se ç'bëjnë. Regjia, ju lutem më ndihmo me konsullatën shqiptare në Selanik, pamjet. Kalova disa orë në konsullat bashkë me njerëz se cilët prisnin një firmë. Vetëm një firmë. Dhe nuk e merrnin. Dhe janë njerëz të lirë, parfitorin se ç'mund të bëjnë për të burgosurit në konsullata dhe ambasadat tona, përveç formaliteteve që i përcjellin nga ministria në ministri. Faleminderit për pamjen që na shoqërojnë bisedën. Pra, të largojmë nga konsullata, zoti Dobjani. Çfarë mund të bëjnë këta njerëz? Për shembull, më falni sepse unë nuk kam një orë të mjaftueshme juridike, kam marrë thjesht një këshillim sot, po mund të vazhdoj regjia me pamjet e para konsullatës së Selanikut. Pra, kam parasysh se mundi drejtori i gjykatës së Strasburgut nëse vlerëson që arsyet e ankimit tuaj kanë të bëjnë me shkeljen e një nga të drejtave të garantuar nga Konventa e Drejtave të Njeriut ose njëri prej protokolleve dhe se kushtet e përshkruara këtu më sipër plotësohen. Pra, është shkelur njëra pikë e konventës, e drejta e përkthimit, mund të drejtohet në grup apo vetëm një njeri gjykatës së Strasburgut? Mund të drejtohet por brenda një afati 6 muaj kur ka marrë fund procesit gjyqësor dhe ata këto afati kanë humbur të gjithë. Pra, ata kanë vetëm të drejtën e kanë të drejtën vetëm të rishikimit të vendimit mbi bazën e këtij fakti që u zbulua tani që përkthyesja nuk ka ditur gjuhën shqipe. Dhe mbas rigjykimit të tyre nga gjykatat greke dhe në varësi se si do të ecë procesi, masi të marrin të fund të dy ose tre shkallët në Greqi, ata mund të drejtohen përsëri gjykatës së Strasburgut. Kuptoj. Sepse është një nga kërkesat numër 1 të Konventës Evropiane dhe të gjykatës së Strasburgut që afati duhet të jetë brenda 6 muajsh. Flasim për ata që janë në Greqi. Në atë libër që ne kemi kemi përgatitur dhe mund të them këtë që para 10 ditësh përfundoi edhe procesi i dërgimit në Greqi të jo më të 300 librave që kishim menduar ne, por të 1800 copëve, sepse ndodhi edhe diçka që fillimisht autoritetet greke nuk ishin shumë të qarta se si qysh tek çfarë përmbante libri dhe u konguruan të ta pranonin këtë. Por masi neva përkthyem në gjuhën angleze, ata jo më që pranuan me dëshirë të madhe që t'ua dërgonim, por kërkuan t'i çonin 3000 kopje, gati çdo shqiptari që është i dënuar në burgjet greke të ketë nga një kopje. Që masi nuk ishte e nevojshme që të bësh kjo, edhe për arsye financiare sepse nuk mund të botonim kaq tepër, ne kemi dërguar vetëm 1800 kopje dhe këtë javë do të filluash përndarja e tyre në burgjet greke dhe aty ka një formular e pikërisht prandaj është një mjet shumë adekuat i përshtatshëm ky libër sepse aty duke plotësuar një letër me ato të dhëna që ka formulari edhe në gjuhën shqipe mund të çohen gjykatës së Strasburgut ankesat gjithmonë atyre personave të dënuar që kanë 6 muaj afatin brenda. Pra e mësoni në këtë libër i ndihmoni si të reagojnë personalisht, sepse secili për vete, zoti për të gjithë. Po në një shtet për të gjithë, a ka? Janë pjesëtarë të një familje të madhe, familjes shqiptare. A ka ndonjë shtet që të reagojë? Ne po ju sillim në televizion një fakt. Është skandaloz. A mund nuk mund të reagojë shteti? Po. Për shembull ju, nuk ndjeni një mundësi për të reaguar qoftë nëpërmjet paraqitjes në Amnesty International të fakteve? Unë nuk mbarova se çfarë do të bëjë institucioni i avokatit popullit. Natyrisht unë ndjej përgjegjësinë time të madhe për këtë çështje. Edhe unë pjesë e autoritetëve të shtetit jam për këtë detyrë kam marrë përsipër, për këtë paguam dhe e thashim fillim që kjo ne prej kohësh kishim të dhëna të tilla si kjo çështje, por
duhet të falenderoj veç ta bëja në fund këtë, të ju vlerësoj për guximin dhe mençurinë në ndjekjen e kësaj trajtimin e kësaj çështje që po bën edhe publike. Dhe tani kemi sqaruar rrugën ligjore se çfarë mund të bëhet me këta. Natyrisht nëpërmjet avokatëve të tyre privat, nëpërmjet vetë persona të dënuar, por institucione e avokatit popullit do të sensibilizoj, sepse kjo është dhe detyra e jonë, që ne të ndikojmë në autoritetet tjera shtetërore që të punojnë për mbrojtjen e të drejtëve dhe lirive të shqiptarëve. Dhe në këtë kuadër, unë natyrisht do të bëj edhe konsultat e duhura, të bëj takimet e duhura me Ministrinë e Jashtme, Ministrinë e Drejtësisë, gjithë ato autoritete që i thash që në fillim që duhet përfshihen në këtë, palën me një anë edhe sensibilizimin e Amnesty International, Këshillit të Europës dhe Komitetit kundër torturës dhe trajtimeve shënjërzore, sepse faktikisht të veprosh në këtë mënyrë është një trajtim shënjërzor i njerëzve shqiptarëve nga autoritetet e drejtësisë dhe nga këta pseudo qytetar grek që nxjerrin fitimet e tyre nëpërmjet mashtrimeve në kurriz të jetës, të rinisë, të djersës së shqiptarëve që punojnë në Greqi. Palën me janë, sensibilizimin e autoriteteve të ombudsmanit grek që do të atakoj javën që vjen në një mbledhje të përbashkët që kemi në Sofia, ku do t'ja shpjegoj mirë situatën dhe natyrisht do të përcaktojmë edhe bashkë se çfarë mund të bëjmë në këtë kuadër të këtij problemi të ri që ka dalë. Është fakt që avokati i popullit herë pas here ka patë në fokus e ka qenë shumë i ndjeshëm ndaj rasteve të keq trajtimeve të shtetasë shqiptar nga autoritetet greke në veçanti, sepse edhe kur kanë keq trajtuar autoritetet maqedonse ne kemi ndërhyrë, kemi bërë intervencionet tona, jemi gatshëm ta bëjmë edhe ndaj çdo autoriteti tjetër rreth e qark Shqipërisë ose kudo ku të ndodhi. Por për shkak sepse këto çfaqje kanë qenë më të shpeshta nga autoritetet greke dhe ne kemi ndërhyrë dhe kemi ngritur zërin më tepër ndaj autoriteteve greke. Të marrim rastin e fundit të keq trajtimit të vrasjes së Ullnet Bytyçit nga Kuksi, të keq trajtimit e tjera shqiptarëve, persone që në Elbasan i hoqën veshkën nga rrahjet, rastet të tjera, ne vazhdimisht i kemi evidentuar, e kemi ngritur ombudsmanit grek, kemi ngritur Amnesty International, ose kemi bashkëpunuar me ta, sepse edhe Amnesty International është shumë interesuar edhe ajo vetë, për shkak se ka edhe shqip folës në gjirin e saj në Londër, në përmjet medjeve merë të dhëna për këto keq trajtime dhe vetë hapë dosje të veçanta për këtë. Dhe njëkohësisht ja kemi ngritur edhe Këshillit të Europës dhe Komitetit të Torturës dhe trajtimeve shqiptare në Këshillin e Europës. Po, edhe diçka zotë Bjani, kam parasysh një vendim, po i kam të dyja vendimet këtu, një vendim unifikus pra të kolegjeve të bashkuara gjykatës lartë, të marrë në datën 10/10/2002. Është këtu vendimi, nëse mund të më marrë kamera. Pra, është një vendim për unifikim të vendimeve të gjyqe greke me ato shqiptare që nuk lejohet rihapje dosjesh. Jemi në këtë fazë, pra që të dënuarit e ekstraduar nga Greqia në Shqipëri nuk ju lejohet të rishikohen dosjet. Për këtë shkak u bë dhe greva e terrorist, morën një shpjegim ka përshtypjen nga Ministeri i Drejtësisë e pushuan grevën. Megjithatë, unë dua të pyes, në një moment që del, ne sollëm një fakt, por të gjithë të burgosurit, po i pyesësh, disa thonë vërtetën, disa jo, pra del interpretim, përkthimi i keq. A mund të merret për bazë përkthimi i keq për të rishikuar ky vendim i gjykatës i kolegjeve të gjykatës lartë shqiptare? Unë pikërisht prandaj thash në fillim që rasti këtyre 40 ose 50 shqiptarëve që janë të ardhur nga Greqia për të vuajtur dënimin këtu, nëse do të zbulohet paktën si kazus, qoftë edhe njëri nga këta që është përkthyer nga kjo zonë edhe që vërtetohet me këto vendime gjyqësore, natyrisht ato vendime gjyqësore duhet të merren original të përkthehen, të notarizohen, sipas ligjit. Kjo do të përbëjë një kazus të madhë për drejtësinë shqiptare se si duhet dhe provat me këta, sepse ne tashmi nuk mund të marrim këta persona të dënuar këtu,
ka la vjen qofse është ndonjëherë është dënuar Selanik dhe ka qenë përkthyer se kjo ai pretendon se 6 kishin intervistuar ju po 3 duket pretendojnë për pavarësi. Zbeset ta marrim këtë ta çojmë në Greqi që të bëhet rishikimi I procesit në Greqi. Jo, a mund të rishikohet procesi këtu pra të bjerë vendimi gjykatës lartë. Me këto vendime që ka gjykata e lartë, me këto konventa që ka në shkruar Shqipëria, nuk mund të futet në rishikim të vendimit. Ne kemi një nen në cili është shumë interesant, neni 514 I kodit të procedurës penale. Edhe diçka, e kuptoj, po presidentja mund të ndihmoj duke kërkuar falje? Kjo është çështje tjetër. Konventa edhe marrveshjet me Greqin të vitit 93 I lënë në dorë të lirë amnistisë dhe faljes ana presidentit. Pra pas ka dhe një ka një mundësi. Goxhat madhe. Por kjo është çështje një rrugë tjetër që unë do ta prekja, por më që ju nuk duruat. Tu flasim për në kreun e tretë për ekzekutimin e vendimit penal dhe neni 514 thot kushtet e njohës. Vendimi I gjykatës së huaj nuk mund të njihet kur. A B C. Vendimi nuk është dhënë nga një gjykatë e pavarur dhe pashë ose I pandehur nuk është thirrur të paraqitë ndërgjykim në gjykim ose nuk I është njohur e drejta që të pyetet në një gjuhë që kupton dhe të ndihmohet nga I mbrojtës. Pika C ka arsye të bazuara për të menduar se ka ndikuar në përfundimin e procesit konsiderata lidhur me racën, fen, seksin, gjuhën apo bindjet politike. Pra këto janë dy pika të cilat neni 514 I kodit tonë procedurës penale nuk e cakton që vendimi I gjykatës së huaj nuk mund të njihet në këto kushte. Pikërisht duke bazuar në këtë nen 514, duke pasur parasysh këto vendimet e unifikuese, dhe janë tre vendime të gjykatës lartë për këtë çështje, me sa kam unë dieni, dhe përpara këtij kazusi, I cili duhet shtrohet natyrisht në formë ligjore, pra të vërtetohet se çfarë bëhet. Nëse të ketë një person të tillë, mund të shtohet për diskutim në basën në gjykatën kushtetuese, në basën në gjykatën e lartë, por që unë tani për tani nuk jam në gjendje të them për një rrugë zgjidhje në këtë formë. Natyrisht duhet të mbledhen specialistët e përkatës, të drejtës ndërkombëtare, drejtës penale, që ta bisedojmë se çfarë mund të bëhet në këtë rast. Kurse kjo çështja e faljes presidentit, pastaj është një çështje tjetër që e ka drejt ekskluzive presidenti I Republikës në bazë të kushteve që përcakton ligji për falje. Unë ju falenderoj që ishit sonte, do të dobjani në Shqip. Falenderit ju për ftesën dhe herë ju përgëzoj për aftësit, për guximin dhe për pjeket që keni ndërmarë për këtë çështje të rëndësishme. Unë në këtë rast u bë thirrje edhe të gjithë mjeteve të tjera të medias të shkruar dhe televizive që është shumë mirë dhe kur përpjekjet tuaja fokusohen në çështje të tilla të rëndësishme siç është çështja e mbrojtjes së drejtave dhe lirive të njerëzit. Qoftë në Shqipëri, qoftë edhe jashtë Shqipërisë. Do të ishte më mirë që secili nga ne të kontribuonte më tepër në këtë çështje që japim përparësi zhvillimit dhe emancipimit të shqiptarëve në raport me pasqyrimin ditë për ditë, me tonë të mëdha të sherrëve, të grindeve e çështjeve të tjera që në fund fundit nuk kanë gjëra që shkojnë në favor të respektimit të drejtave dhe lirive të njerëzit. Atëri falenderoj me njerëzit Dobjani, falenderoj edhe teleshikusin që qëndroj sonte me ne këtë të premte, për të ndjekur intervistën me avokatin e popullit dhe më parë një histori që përcollëm nga Selaniku. Historinë e Niki Vevasula, grua 70 vjeçare greke përkthyeses bullgarishtes, e cila ka përkthyer për 10 vjet shqiptare që gjykoheshin në gjykatën e Selanikut, pa ditur asnjë fjalë shqip. Unë ju siguroj të nderuar teleshikues se Top Channel do të ndjek këtë ngjarje në përmjet edicionet veta informative, në përmjet emisioneve të tjera si Ora Zero apo dhe Fix Fare. Por,
edhe pse e tha pak më parë avokati, unë dua gjithashtu të kujtoj kolegëve të mi se Kongresi i Partisë Socialiste do të bëhet me dhe pa ne, do të bëhet pavarësisht nga ne, do ta ketë një kryetar Partisë Socialiste, ndërsa kjo çështje, çështja e të drejtave të nëpërkëmbura të bashkëdhetarëve tan në burgjet e Greqisë, pse jo dhe Italisë në burgjet e tjera, do të zgjidhet dhe do të marrë një zgjidhje të plot vetëm nga ne. Më falni që thash vetëm nga ne, pasi do të marrë një zgjidhje ligjore, por të shtyr nga ne, të shtyr nga gazetarët, nga analistët, nga editorialistët. Dhe do ishte mirë që askush prej nesh të mos i parëgjykonte këtë kategori njerëzish të dënuar. Një shumicë edhe të pafajshëm në burgjet e huaja, një shumicë edhe trajtuar si qenie inferiore, sepse nëse i trajtojmë të burgosurit tanë, si shpuna i trajtojnë të tjerët jashtë, atëherë edhe ne jemi gazetarë të një kombi në burg. Atëherë faleminderit që qëndruat me ne, të nderuar të shikues. Bashkë do të jemi të premten tjetër. Për atë që nuk e ka ndjekur këtë emision dhe është interesuar ta shoh në ritransmetim, ju kujtoj ritransmetimin e zakonshëm të dielën në orën 23:30. Miru të kofshin premten tjetër.